që me Gonigal dhe Klani Ramës, Duçka dhe Neza, pristin ndaj biznismenve shqiptar. Debati i nesërm ka një interes të jashtëzakonshëm, kombëtar dhe ndërkombëtar. Ndaj dhe ne duhet bëjmë gjithë çka ta pasurojmë me çdo element të veprimtarisë Edi Ramës dhe me Gonigalit në Shqipëri. Duhet hetojmë përfitimet direkte të këti grupi mafioz me vdarin e tyre mafiozve në Tiranë. Duhet hetuar listat e kompiluara dhe shpërndara në cilat dalin qartë emrat e Edi Ramës, Lulzim Bashës e të tjerë. Pra, afera është një aferë e pashembull. Kalon nga përpjekja për azgjësimin e opozitës, tek lobimi kundër kompanive ruse për kompani të tjera, po ruse. Se njerëzit kujtojnë se kur një gjojnë që ai kërkoj që të mos ipej Jurimexit, apo si që kjo kompania austriake, në pamjet para austriakës, në fakt a ishte Gazprom, i Beogradit dhe Vjenës, në një kohë kur lobimi u bë për një kompani tjetër me aksioner, Duçkën, Nezën e tjerë që rrithte direkt nga Gazpromi. Pra, dhe ndofta, nuk mund të them, me investime dhe të Deripaskës. Është shumë rëndësishme që shqiptarët të mësojnë të vërtetën nesër. Edi Rama mashtroi shqiptarët, mori në mbrojtje të hapur me Gonigalin. A i tha bënd të punë në FBI-t këtu në Tiranë, tek prishte gjobat. Nuk tha në mënyrë tekstuale, se u pyet, po çfarë bënd të ajnë restorantet e Tiranës? Pyetis gazetarit, tha, po ajo ishte punë e FBI-t.